Opozita ka akuzuar drejtorin e shkollës së magjistraturës Arben Rakipin për manipulimin e rezultateve të konkursit për pranimin e juristëve në këtë shkollë. Flamur Noka, sekretari përgjithshëm i PD-s drejtuar nga Berisha, deklaroi se shtimi 42 fituesve është kryer në shkeljet e ligjit e me qëllim për të kapur gjyqtarët dhe prokurorët që diplomohen nga kjo shkollë. Por ministri Brendshëm Tauland Balla mbrojti konkursin në shkollën e magjistraturës duke theksuar se janë partnerë të huaj të cilët monitorojnë çdo hap. Ky është krim shtetëror. Asgjë më shumë se sa është krim shtetëror. Dhe pse ndodh ky krim shtetëror? Sepse as Dumani, as Qela nuk i kanë këllqet të hetojnë këtë krim. Sepse Arben Rakipi dihet botrisht që është mentori i Dumanit dhe i Olës Qelës. Ne kemi pranuar gjithë një lloj, do ta quaj unë në thojza, çedimi i sovraniteti, sepse shkollën e magjistraturës ja kemi besuar atyre që janë partnerët tan më të rëndësishëm. Që nga 1997-98 mos gaboj, certifikimin ose sekretimin e procesit ja kemi besuar OSBE-s. Demokrati Noka akuzoi drejtorin e shkollës magjistraturës Arben Rakipin se ka bashkëpunuar me ish sigurimin e shtetit. Arben Rakipi është spion i sigurimit shtetit, sikundër se ti je produkt i krimit në këtë parlament dhe në këtë qeveri. Ti je i fundit që mund të thuash për historira sigurimi i flamur. Lutem. I thua ti Arben Rakipit sigurims? Po jo, mos e bëj këtë gjë se po u hapet atë shkreta letra, aman, s'dihet si del. Gjatë mbledhjes parlamentit pati edhe disa momente tensioni pasi majoranca vendosi të hedhë poshtë kërkesën e kreut të grupit parlamentar demokrat Gazmen Bardhi për zhvillimin e një interpelance me kryeministrin Edi Rama për dokumentarin e transmetuar 2 javë më parë në televizion italian Rai 3. E përcaktuar në një të kam dhënë vërejtje në bastë të njënit 65, ju të rejtë vërejtjen për lirimin e foltorës. E ndërsa reforma zgjedhore duke se ka ngecur, aktivistë të shoqërisë civile që mbështesin votën e diasporës arritën të hynë brenda ambienteve seancës plenare. Na keni dëgjuar nga vendi jo dhe nuk na lejoni të flasim, mos u ngjitat se nuk lejoni. Nga loja ku rinë vizitorët e gazetarët, aktivistët hodhën fletë palosje për votën e diasporës dhe akuzuan deputetët se po mohojnë shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit të drejtën për të votuar. Pas disa minutash proteste, aktivistët e shoqërisë civile u larguan nga forcat e gardës së Republikës.